Arkadaşlar hepinize çok... Përqafimet e tilla u rralua në zonën e shkatruar turke. Gëzimin e këtij ekipi të shpëtimit i përbër nga minator u aktheu një grua, e cila frymonte ende pas 174 orësh në rënoja në Antakja, një javë pasi goditën dy tërmetet masive. Teksa numri viktimave ka përceu 35.000-shën. Në të dyja shtetet e goditura nga dridhja, koha e kaluar në rënoja pa mundson kufit e aftësisë së trupit të njeriut për të mbjetuar pa ujë, veçanërisht në temperaturat e akullta. Megjithatë, ky fakt nuk zmbrap familjarët. Ata vazhdojnë të presin pranë rënojave për më të dashurit e tyre. Gati një javë pas tërmetit u nxor nga gërmadhat e betonit edhe një burr. Me këtë shpëtim u lavdruan shpëtimtarët rusë e bielorus. Por Siria ka shpëtimtar të pamjaftueshëm. Në mungesë të ekipeve Abel Monem, Qasem, i cili humbi 13 anëtar të familjes, u ka mësu vetë largimin e rënojave. Unë po shoh fustanin e motrës sime, rrobat e djalit të saj dhe të gjitha. Era e tyre është këtu. Kur të heqim gjithçka, unë nuk do të vi më. Këtu është edhe makina e tyre, sa shumë kujtime. Siria veri perëndimore mbështetet pothuajse tërsisht në ndihmën për mbjetes, por ndihma ndërkombëtare pas tërmetit ka qenë ngadalt për të arritur në këtë zonë. Karvani i parë i OKB-s që mbriti në zonë nga Turqia u la i lirë të enton 3 ditë pas tërmetit.